Të qenë sa. Thank you. Ne Ai tash edhe ndrojmë. fjalën. Lokacioni, lokacioni, Oh, ta çojmë. Se i lau Toni. Në me thonë, kja, nuk duke qek me në qitë komë, që komë, me në që nuk e më shumë me komë. Kështë, falimen. Kjo është vetë kësi edhe vetë që di. E mundem shumë. Ej, ju boft mirë tonë, inshallah, Nga ty, ajo. dhe ju uroj mana të më të mirat se cilit, seriozisht. Edhe unë. Amin. Jetoni Gjithë gjatë. jetën inshallah. Unë me gjithë taj që shumë e shumë. Gjithë jetën inshallah. Me të zemër mos më Edhe një kur dilni nga këtu, jetë familjare, me biznese, me gjëra, gjitha, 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 gjitha. Inshallah, do Sidomos ju që jeni meshkuj, se ju e bëni çatin e shtëpisë, për Zotin. jem, inshallah do jemi jaftë, me bë biznes si ti. Edhe inshallah, jo si unë, 100.000 herë inshallah më mirë se unë, edhe inshallah gjeni një super Unë mendoj që edhe partnere goca në ka krah. kapacitet me bo çatin e shtëpisë, jo veç mashkull. Kështu që veç puna një goca, edhe ju mund. Unë mendoj që ajo forca deri më së shumti është e mashkullit. Po, po si vjen asnjë mashkull në krah. Për jetë familjare, Ndam veç një sen, nuk i vjen asnjë femnës mashkull në krah për mja definu. Po mirë më e vërtet se unë s'po flas për gjëra modeste, se këta gjëra po i bëj edhe vetun. Dy, jo, do me thonë baraz me një mashkull mundet me punë. Ej, Po, ama kur krijohet jeta familjare, kur krijohet jeta familjare, kur krijohet jeta familjare,